Mirë mbrëma dhe mirë se u gjemë shikues të nderuar, sërish jemi bashkë me emisionin e drejt për drejt provit ashtu si edhe javën e kaluar, apo gjatë muajit dhjetor edhe sonte do të flasim për sistemin shëndetësor, më saktë për shëndetësinë gjatë të vitit 2018, sonte radhën e ka që në studio tjetë bashkë me ne drejtori i disa qendrave do thoja, ose klinikave, si që është ajo klinika e traumatologjisë, ortopedisë, anestezionit, reanimacionit, trajtimit intenziv dhe gjithse cinja nga klinikave ose qendrës urgjente që është mjaft me rëndësi se për çdo urgjens ne drejtojemi drejt aty në studio sonte me ne, doktor Ilir Hasani, traumatolog para se gjithash, tashmë një vit drejtojemi në këto klinika ose ti kompleksi do të thoja të klinikave. Mirë se erdhët në provita, doktor. Mirë se gjeta, më falënderit për hyrjen kaq të bukur. Falënderit për ftesën, falënderit për mundësin që të drejtohemi qytetarve në këtë kohë të para festave të vitit të ri. Uroj për kam ngulësin dhe uroj për suksesin ka qafat gjatë që po e mbani tonusin se nuk është vështirë të bëhet mrihet suksesi, po të mbahet suksesi është, besoni që është njëftë vështirë. Faleminderit, por gjithë një, do me thonë, bashkëpunim me gjithë ju mjekët edhe ekspertët e fushave të ndryshme, nga se kjo emision është gjithsesi për të edukuar, informuar qytetarët tanë në aspektet të fushës shëndetësisë. Doktor, tashmë një vit jeni drejtor, do me thonë, në këto 5 klinikat, të cilat funksionojnë në një ombrell, që do të thotë nuk është lehtë të funksiononi, të menagjoni me gjitha këto klinika, duke marë parasysh, se si cilja në një apo tjetër mënyrë ka problemet, nevojat e ndryshme kështu me radhë dhe mjaftë të punësuar, nëse në disa klinika janë 100, disa 200, 300, 400, këtu ke shumë më tepër të punësuar dhe nga këtu do filloja fillimisht, do me thënë që ju do kisha dashur të na jepni një vlerësim të gjendjes shëndetësore në këto klinika ose thënë më saktë se si do i kishit komentuar vitin 2018, patët probleme apo jo, apo do filloj me njerë me risit të cilja tash jo një vjetë patët mundësit i zbatoni dhe realizoni dirisa jeni edhe drejtor? Klinikën në të cilin jam drejtor edhe udhëheq është në de facto një qendër e vogël, një mini klinik, e cila përbahet prej 4 klinikave, jo prej 5, 4 klinika janë. Kemi 4 udhëheqës në për klinikat e veçante, duke i kyshë këtu qendrën urgjente, traumatologjinë, ortopedinë dhe një klinike përbashkët e cila është e përbame prej anestezionit, reanimacionit dhe trajtimit intenziv. Si duke të kanë dhaj 5 i kam nëmbuar, apo jo? Si do që është jetë është një institucion krucial dhe nivellit tercial, nivellit më të lartë, kështu që të gjitha rastet më të vështira, të gjitha rastet më komplekse, përfundojnë aty. Përfundojnë, ajo stacion i fundit në krejtë shëndetësin e Republikës e Maqedonisë, për rastet si urgjente, ashtu edhe për patologjin ashtrore, koskore, dhe të sistemit lokomotor komplet. Aty mbulohen të gjitha rastet edhe lëndimet më komplekset të cilët i pranojmë në ndodhen në Republikën e Maqedonisë dhe më herët ose më vonë ato përfundojnë në institucionin tonë. Në klinikën e ortopedisë gjithashtu bëhen rastet më komplekset të revizioneve të implanteve të ndryshmesi dhe rastet më komplekset të trajtimit të patologjive të ortopedike të fëmijive. Gjithashtu, dhoma e trajtimit intenziv, ose ICU, Intensive Care Unit, aty ku janë të vendosur, mbulojmë rastet më të randa të faktikisht të gjitha patologjive kirurgjikale, po në kone fundit edhe patologjit internistike përfundojnë në këtë institucion. Nësaj përket transisë qendrës urgjente, e përmendit edhe ju maherët, de facto është... Dhe se si është qendër urgjente, aty kemi raste... Rastet më të randa vinë aty, dhe ne jemi të gatshëm dhe të përgatitun, si për raste individuale të randa, normalet dhe për të letat, po edhe për
si ndodhi ose fatkeqësi masive që janë mes casualities, që për shembull ndeshje të mëdha, komunikacioni, djegje të banesave, ndërtesave të ndryshme kur ndodhin faktikisht lëndime shumë të mëdha në një numër ose të gjitha rastet gjendje të jashtëzakonshme, jemi të përgatitur në çdo kohë, më rad bëjmë edhe përgatitje speciale dhe trajnime speciale që të jemi të përgatitur në çdo kohë. Po, në bashkëpunim me sektorët e tjerë të shtetit, shtetëror. Viti 2018, mund të them se prej fillimit mund të jetë të përshkruhet në mua, me që unë e kam odhequr thuaj se prej fillimit kam qenë drejtori këti institucionit dhe është si një vit i cili për mua e ndjej se një vit mjaft i rënd me mjaft angazhime, me mjaft punë, me mjaft probleme, me mjaft suksese, po edhe dështime në situata të ndryshme, të cilët i ndjej edhe i ndjen secili që gjendet në pozitën e udhëheqës. Po tashmë një vit jeni drejtor dhe të përkujtojmë edhe faktin se kohë më parë keni qenë edhe drejtori i qendrës urgjente. Do të thotë, ka kjo ndonjë rëndësi të veçantë për ju, edhe duke marrë parasysh faktin se deri vonë keni punuar edhe si përgjegjës në qendrën urgjente, do të thotë kjo tani kur jeni drejtor i tashmë i dini problemet e mundshme eventuale dhe sa jeni në gjendje, domethënë aty ku dikur flisnim apo jo për qendrën urgjente, problemet jo vetëm për rrisitë edhe shërbimet mjekësore të cilat u japni qytetarëve, por thjesht sa keni arritur ju për këtë vit të ndryshoni gjendjen në qendrën urgjente. Do fillojmë prej aty apo jo, pastaj edhe tek Po do fillojmë prej ku të duash, po ky vit të ndesha të them që është vit në të cilin i kemi dhënë prioritet më të madh sallave të operacionit të klinikës ortopedisë, me qenë se mendoj se aty ka qenë pika më e dobët e këtij institucioni. Që keni rinovuar nëse nuk gaboj disa prej tyre, sidomos në domethënë aty ka qenë ortopedisë, po si dia kanë filluar të pika më e dobët e këtij institucionit edhe mendoj se investimin dhe fokusin më të madh që e kemi bërë në këtë periudhë ka qenë në sallat e operacionit edhe të gjithë energjinë që e kemi bërë në renovimin e 3 prej 4 sallave të operacionit të klinikës ortopedisë. Do me thonë, është një periud mjaft e rëndë, me mjaft koncentrim, fokusim, që të mund të vendosim në përdorim, edhe mendoj se para vitit të ri, do mundohemi me çdo kush që të fillojmë operacionin e parë të bëjmë para vitit të ri, në këto sallat e operacionit, me që nëse prej fillimit të këti vitit, sallat e operacionit të klinikës ortopedisë, për shkak të kushteve të këqijat në këto sallat e operacionit, nuk kanë funksionuar. Këtë periudhë kemi amortizuar me duke shfrytzuar dy sallat e klinikës së traumatologjisë, të cilët kanë punuar thujse në interval kohor për 24 orësh, që të dini apo jo që të mund të mbulojmë pacientëve dhe kolegëve të cilët duhesh të operojnë, po një falënderim të veçantë deri te drejtori i klinikës së kirurgjisë torakale, i cili me të vërtetë ka dalë shumë zemërgjan, Mirzhati Jakupin, i cili ka dalë shumë zemërgjan dhe njënën sallë prej sallave të tija, dhe na ka dhënë në çdo moment kur nuk kemi mund, faktikisht i kemi pas të konsumuarat të dy sallat të operacionit të klinikës e traumatologjisë. Kështu që falënderimet të veçanta edhe drejtorit Nizhati Jakupi. Sidoqoftë tjetë, kemi furnizuar sallat të operacionit me aparaturë dhe me domethënë infrastrukturë e cila është mjaft moderne. Në njënën prej sallave të operacionit kemi bërë edhe laminar flow ose lëvizje laminare të ajrit, po në të gjitha në të tri sallat e operacionit i kemi mbyllur dritaret, si të themi, dhe me thënë kemi bo ambient hermetik me shtypje më të lartë në sallat e operacionit, me klimatizim dhe ventilim deri në nanofiltra, që të quen edhe HEPA filtra, të cilët janë të domosdoshme aty ku punohet patologjia koskore, me standardizim të ajrit, të klimatizimit, të ventilimit, të dyshemes dhe gjithshka të gazrave medicinal edhe të gjitha parametrat e tjerë janë të bam dhe të performuar me standarde më të larta. Kemi siguruar, do me thonë, të gjithë pajisjen prej dritave të operacionit, prej tavolinave operative, të kvalitetit shumë të lartë, në mbetet një sfidë
që të plotësojmë edhe më tutje këtë sallë të operacionit me aparatet e anestezionit të cilët nuk mundëm të sigurojmë vitin e kaluar, edhe pse I kemi në aparatet e anestezionit të cilët me të cilët faktikisht kanë funksionuar, po, ne do t'i rifreskojmë ato brenda qëllimi jonë është I brenda vitit 2019. Kështu që këtë vit në aspektin e infrastrukturor I kemi përkushtuar maksimalisht salave të operacionit të klinikës ortopedisë dhe mendesë. Pse vetëm ortopedisë? Do të thotë se sala tjera janë gjendje mirë? Sala e traumat, sala të operacionit të traumat. Se e dimi se traumatologjisë kemi të bëjmë edhe me godinën si problem në vetë, edhe ajo nuk është ashtu është në gjendje të mirë. Salat e operacionit të traumatologjisë sa të kudo janë të nivelit më ndryshe, shumë më të mirë se sa që kanë qenë salët e operacionit të ortopedisë. Salët e operacionit të ortopedisë kanë qenë në gjendje të shumë të nivelit mjaftë të ullët në kufi të mos përdorimit, kështu që ne vitin në fillim të këti viti edhe I kemi mbyllur salët e operacionit me qëllim që të mos shkojë në dam të pacientave dhe I kemi transferu të gjitha intervenimet kirurgjike në salët e operacionit të traumatologjisë. Kam vendos fokus të veçant edhe tendenca të veçanta në ngritjen e standardit në të gjitha klinikët të cilave jam drejtorun. Në aspekte? Investimi më I rëndësishëm është investimi në shtretër, I kam marrë dikon 30 shtretër të klasit më të lartë, prej të cilive disa prej tyre janë shtretër të nivelit më të lartë në të cilët faktikisht ne edhe masim peshën e pacientit në shtrat. E mos të folim për të gjitha parametrat e tjerë të cilën vetë shtrati medicinal I posedon. Dhe më thonë mund të bëjmë incizime në shtrat, rengen të pacientit pa I dërguar pacientin në aparatet, në të njëtën paket kemi marrë edhe disa kolica transportuese për pacient të shtrirë, të cilët janë të kvalitetit mjaft të lartë dhe të cilët kanë qenë të domosdoshme për qendrën urgjente dhe në këtë mënyrë kemi rrumbullaksuar dhe kemi tendenca që të vazhdojmë me të njëjtin ritëm të rritjes së kvalitetit. Këto shtretër që I përmendët që thatë që janë mjaft të sofistikuara dhe të adaptuara për edhe raste më të rënda ashtu nëse e kuptova mirë, I keni vendosur në klinikën e I kemi shpërndar në mënyrë... Apo si I keni bërë... Jo, I kemi shpërndar në mënyrë shumë transparente në të gjitha klinikët. Dhe me thonë, në qendrën urgjente kemi vendosën mësë shumë të, si I themi kësi, transportera, përshka që aty nuk kemi nevoj shumë për shtretër, përveç një, dy shtretër që I kemi vendosë të ri. Po, se pas taj, pas intervenimi transport. I transportojmë pacientët. Dërgoni në klinikat adekuate. Ashtu, pasandej në traumatologi dhe në ortopedi kemi vendosën dikun ka 10 shtretër, dhe me thonë prej 3-4 nuk e keni bërë hile, dhe me thonë asë një klinike, apo jo, nga se gjitha kanë bëjnë me ndërhyrje kirurgike një aftë rënda, apo jo. Edhe pse unë anoj nga traumatologia, unë jam traumatolog faktikisht, po jo. Qka fitoj klinika e traumatologi, do të kërë edhim se ju jeni traumatolog? Babi njëjtë si për traumatologjin, si për ortopedin, si për urgjencën, si për trajtimin intenziv. Klinika e traumatologjis jemi të nëzhej durtash edhe për vitin 2019. Aty janë projektet kryesore, infrastrukturore të cilët dojmë të vazhdojmë me njëherë pas renovimit të salave të operacionit, të vazhdojmë me renovimin e njërit krah të klinikës e traumatologjis. Po pse jo edhe të tjetrit në qofë se në mjaftojnë edhe mjetet. Jemi duke përgaditur, do me thonë, qështjet këtë administrative për që të fillojnë punt në klinikën e traumatologjisë. Në të njëjtën kohë në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, kemi përgaditur një projekt mjaftë serios për renovimin dhe rekonstruimin e, si thonë, dhomës së trajtimit intenziv, në të cilin, e cilin mësë shumë të realisht për momentin ka nevoj për renovim dhe rekonstruksion, kështu që mendoj se brenda një mujë dyve fillojnë punët, mendoj, tash nuk kem sigur për shkak se ato kritëvarën mësë shumë të prej A do të thotë kjo se keni bërë punë edhe pse ndoshta flitet se po ju ndërprej, ndoshta flitet se do të dislocohet qendra klinike në Tereza, a mendoni se janë këto investime huq, apo
Nuk mund të presim, apo jo se tash nuk është vetëm tani që është duke u folur se duhet një godinë e re, një lokacion tjetër për qendrën klinike Nën Tereza, apo ndoshta me të vërtetë keni punuar sipas kërkesave të mjekëve para se gjithasht dhe pastaj pacientëve, se edhe nuk mund të presin apo jo pacientët derisa të kemi një qendër klinike në një lokacion tjetër. Prej se mbajnë mendun, dhe me thënë prej viteve të 2000 6 ka filluar projekti po, 6-7 ka filluar po. Projekti i ndërtimit të qendrës klinike e cila ishte projektuar të bëhet në oborin e spitalit e kampusit Nën Tereza, dhe me thonë aty afër neve. Unë kam qenë mjaft aktiv në formulimin e repartit të traumatologjisë dhe në formulimin e qendrës urgjente e cila ishte projektuar dhe me standarde shumë të larta, me një sipërfaqe mjaft të gjan, mjaft të bukur, me dy sala të operacioneve të tjera, mos fokusohemi, mos humbim kohë. Domethënë, është bën një investim rreth 10 vite për të ardhur deri në një situatë që të bëhet ndërtimi i një qendre klinike. Po këtë, ja që nuk po bëhet dhe më mërë me një se mirë po veproni që po i riparoni, pa mërësisht se kur do të distocojeni. Këtë 10 vjeçar... Si kur cita klinikat rinovohen, do ishte shumë okeja. Këtë 10 vjeçar e kemi pas me një farë mënyre, jo të ndaluar, po me një farë mënyre, të gjithë kemi logjikuar se investimet në infrastrukturën në kampusin klinik, aty ku punojmë, janë të parësyshme për shkak se po vjen koha e ndërtesës së re, ku edhe të gjithë shumica prej nesh të dislokohen në ndërtesën në objektin e ri, aty ku edhe do i kemi faktikisht kushtet shumë më të mira edhe për pacientët e tjerë. Po ja që nuk u bë. Edhe projekt. Edhe në qoftë se fillojmë prej fillimit të analizojmë krejt këtë situatë si është, neve na duhet sigurisht më së paku edhe 5-6 vite të ardhshme që të jetojmë në kësi kushte të këqija dhe të punojmë në kësi kushte të këqija. Mu për këtë shkak edhe në bashkëpunim edhe me strukturat udhëheqëse të Ministrisë së Shëndetësisë, Fondi për Sigurim Shëndetësor dhe Qeverisë së Republikës. Keni vendosur të riparoni po gjithë ato repartet? Janë është pru vendim i përgjithshëm që secili sa të mundet të bëjë renovimet që të përmirësohen kushtet, për të cilat për 10 vite kemi ngel. Domethënë nuk jemi në gjendjen në pikën 0, po jemi në pikën minus, nuk e di sa 10 vite. Kështu që ideja është që sa më herët dhe sa më shpejt të bëhen renovime dhe aty do të jetë fokusi i kësaj, të themi, kësaj udhëheqësie në këtë periudhë që jemi ne, përveç investimeve në aparaturë, edhe pse aparatura sado kudo ka pas investime në aparaturë, nuk kemi ngel në idenë se e transplokojmë bartim me aparaturën edhe në objektin e ri, po investime infrastrukturore nuk kemi pas. Përveç asaj, kam vendu fokus të veçantë në mbajtjen e higjienës elementare të pacientëve të cilët janë. Këtu do të lidhem, se e di se edhe herën e fundit ose muat herë kur ishit emruar si drejtor, do me thonë para një viti, apo jo kur ishit edhe mysafir në Probita, theksuat se njën nga problemet kryesore është edhe higjiena, nga se klinikat janë më tepër aty, apo jo të lëcuar edhe disi asë njëra nuk e merte si obligim të pastrojmë gjithë hapsirat e spitalit dhe disi ngelinin shumë hapsira pa u pasuar, shumë do shta mos tem tani sala se për sala e di se duhet pa tjetër e keni të vëtë dëmës doshme ti dezinfektoni kështu me ratë. E zgjëllët apo jo këtë problem e higjienën, doktor, nga se tashkë një ko isha, ko më parë, prap nuk mund të themi se gjithë shka lullëzon në atë objekt. Përgjësia për higjienën e oborit edhe insistoj të them, oborit të qendrës klinike, me që nuk është parkingi qendrës klinike, po është obori qendrës klinike, më pare ka pas... Nuk është edhe kjoj problem, doktor? Ako ma është? Të përgjigjen për higjienë, më së ndihë folim për parkingi, në gështrukjen. Dhe me thënë, problem, ingerencët kanë qenë në shërbimet e përgjithshme, edhe disa herë kemi diskutuar, më parë, se si ta rritim nivelin e higjienës. Po në ndërkohë, në qeverinë e kaluar, Ministri Shëndetësisë i atëhershëm e vendosi që t'i marrë ingerencët për pastrimin e objektit, me që kompania e cila, ose qyteti i Shkupit i cili e pa të marrë nën mbikëqyrje, ose nën menaxhim parkingun, nuk ishte përgjegjës për higjienën e oborrit të qendrës klinike. Ministria Shëndetësisë bani një farë procedure, edhe e morë përsipër, si thojnë, mirëmbajtjen e oborrit të qendrës klinike. Në ndërkohë me ndryshimin e qeverive, u paraqitën probleme administrative, po sidoqoftë,
përgjësia dhe ingerencat për pastrimin e qendrës klinike janë nën Ministrinë e Shëndetësisë. Kemi kërkuar ne si klinika, si shërbime të përgjithshme, si klinika të veçanta që të shpërndahet përgjegjësia edhe më poshtë, po deri tash nuk kemi gjetur formë dhe zgjidhje së bashku me Ministrin e Shëndetësisë. Po mendoj se kohën e fundit është arritur një farë marrëveshje me disa kompani të cilët e bëjnë pastrimin, edhe mendoj se sado kudo nuk është gjendja aq edhe keq sa ishte para disa muajsh, për shkak se ishte vërtet një gjendje shumë e keqe, edhe ishte mjaft e eksploatuar edhe nëpër mediumet, sa dikur edhe mediumet e që ndoshta tani. Do të lutem tani, ndoshta edhe as që kisha në plan, po e di se është problem parkingu, sinqerisht, me qenë se ju jeni të lotuar aty edhe jeni drejtori 5 klinikave, pa haruar këtu qendrën urgjente, që është kaq institucion ose spitali i rëndësishëm, nuk po mund futin edhe ndihmat e shpejta, doktor. Çfarë do kishit propozuar? A keni propozuar spaku realisht ndonjë plan, ndonjë ide? E keni paraqitur apo jo ju si problem këtë, se besoni ju edhe dini shumë mirë, se ndoshta mund të vinë një herë, një javë të kaloj aty. Edhe diskutojmë dhe paraqesim, edhe është problem aktual, edhe është problem kronik, edhe është dhëmbje e madhe e qendrës klinike parkingu. Si do e kishit të ndryshuara? Keni ndonjë si pikë parë ai nuk varet nga ju edhe nuk varet. Vendi ku parkohen veturat private ta zon po. Veturat në qendër klinike nuk është parking. Po është obor. Edhe keq përdorimi i oborrit në cilësinë e parkingut është i pashqetshëm. Për mua, ne kam thënë edhe në qeverisjen e kaluar edhe në këtë qeverisje, aty ose duhet të ndërtohet parking i veçantë, edhe të lejohen të hyjnë pacientët dhe vizitorët, të gjithë njerëzit të cilët dojnë të hyjnë në qendër klinike, ose nuk ka tjetër zgjidhje. Po është problem për ju me funksionu? Absolut. Domethënë për çarkullimin e ndihmave të shpejta për personat që kanë. Qysh në mëngjes kur vinë në punë, nëse vi më vonë se 15:07, 15:08, është problem të hysh se e humb gjysore derisa të hysh në qendër klinike. Unë mbaj mend kohën kur më parë kishim në hyrje të klinikës, nuk është pagu. Po ke mund me hyrë vetëm se me beqë ose me identifikim se je i punësuar në klinikë, ose mund të hysh me udhëzim se je pacient ose shkon të kontrollohesh dikon. Të gjitha tjera vetura janë dislokuar dhe janë parkuar në vendet e tjera. Po megjë, jemi shekulli 21, më nuk ka parking në për trotuare, edhe në rrugë, edhe në Vodnjanska, edhe gjithandej, duhet të bëhet një parking i madh. Projektet ekzistojnë, janë të shkruara në letra, të gjitha projektet duhet vetëm që të implementohen, të realizohen, edhe ato duhet të realizohen sa më shpejt. Vendi, traseja ku duhet të kaloj ndihma e parë prej hyrjes në Vodnjanska deri te qendra urgjente, më thonë e ke pasi janë dy trase. Njëni atë trase është e mbushur me vetura të parkuar. Është problem, edhe ndihmës shpejt vetura nuk mund të qarkulloj. Ajo duhet jetë e hapun, ajo rrugë duhet jetë e hapun. Sidomos në atë kompleksin e klinikave të ju e aty është problem në vete, po besoj se do e zgjidhni ose do e zgjidhin për problem. Nën ingerencët, momentalisht, parkingu është në ingerencët e qytetit të Shkupit, dhe derisa nuk thehen ingerencët e parkingut në nivel të Ministrisë Shëndetësisë, të shërbimeve të përgjithshme, ose individualisht në nivel të klinikave që ne të organizohemi në mënyrë tonë, do jetë problem për shkak se asnjëni nga qyteti i Shkupit nuk do mund ta kuptojë funksionimin e qendrës klinike. Është njësoj sikur një neurokirurgu të jepsh detyrë që ta analizojë punën e zemrës. Po kupton, janë larg, edhe ato kanë specifikat e veta edhe ne kemi specifikat tona. Nuk e kuptojnë patologjinë, nuk e kuptojnë problemin ton që e kemi. Po kupton, derisa nuk na kthehet neve ky oborri në menaxhimin ton, do e kemi këtë problem. Në rregull, doktor, shkojmë me konkurse, të dim se kemi pasur mjaft konkurse për punësim. Nuk di të kjo qëfar ka risi tani, në disa klinika i kemi publikuar risitën nga menagjuesit e këtyre ose klinikave që kanë qenë në provita, të jo si që ndërën puna patet konkursu, në bëllë konkursi, vazhdojnë akoma, do kemi ri konkurs, ose sërisht konkursi, si që ndërën puna dhe keni apo jo deficit të mjekve? Se shumë klinika, shumë drejtora ankohen se mjekët po ikin, nuk kanë kuadro, disa shkojnë në pension, nuk ka, do me thënë, interes nga mjekët e rinë.
të rinë këto e kështu me radhë. Si ju e kishit komentuar këtë? Është një periudhë mjaft e papërshtatshme, është një periudhë mjaft e pakançme kur shumë nga personeli mjekësor dhe jo mjekësor e lëshojnë institucionin ku institucionet ku edhe kanë punuar kohë të gjatë. Është një periudhë e globalizimit e cila është periudhë e domosdoshme, është një smundje të cilën për të cilën çdo shtet që ka trend të integrohet në struktura euroatlantike dhe në Europë, i ka kaluar të smundje të fëmijës. Të gjitha shtetet që janë integruar i kanë kaluar këto probleme, po të njëtët probleme paraqiten në Gjermani. Vetë Gjermanë shkojnë të punojnë në Zvicër ose në Anglitë, aty ku kanë edhe të ardhëna më të mëdha. Po jo vetëm se për të ardhëna, po edhe kushtet e punës e tjere tjere. Po sido që është jetë, unë kam qenë drejtore edhe viteve të 2009-2010, edhe jam drejtore edhe tash. Ka disa dalime drastike në mes të asaj periudet të qeverisis edhe kësaj periudet të qeverisis. Në atë ko, vendi punës në institucionet shëndetsore ka qeni shenjt. Po mërë për asyusha është punësuar si mjek, si motër, si pastru, si qka do qofë, po e ke marrë një farvendime dhe ke zgjedhë një problem jetësor, jetik. Sot punësimet janë më fleksibile, më relative. Njerëzit nuk i kuptojnë ato si kur fundi i botës ose shpëtimi, pika e shpëtimi. Shumë lehtë lëvizje, shumë lehtë ka lëvizje, dalim nga spitale publike në spitale private, pasëndej ka tendenca prap të këthimit, pasëndej shkojnë një ashtetit, pasëndej këthehen prap aplikojnë për konkurse, që më duket se një farë komoditeti i vetë personelit mjekësore dhe është një pozitivitet dhe është një modernizim, të themi, i të gjithë institucioneve, jo vetëm shëndetësore. Një dalim shumë të madhë prej atëherit edhe tash, e shofë se në atë kohë kemi qenë shumë kursimtar, shumë shtrydhëm për konkurse. Dhëmë për me i marë punësimin e 5 motrave, është dashtë luft me bo me qeverinë. Po tash ka një farë komoditetin atë drejtim. Kërkova 20 motra punësim, 20 medan. 20 edhe. Edhe atën me një periud shumë të shkurt. Me 2 telefonata, është realizum konkursin, është pakur një farë probleme, po në ndërko, deri sa e realizum atë punësimet e 20 motrave, në ndërko keme edhe dalje të shumë motrave, kështu që kërkesa e tashme për vitin 2019, është dyfishuar numri i punësimit të motrave. Përveç asaj që ka dinamik, ne duhet të standardizohemi. Në thënë, neve në duhet personel i mesëm mjekësor dhe personel i ullet, i cili momentalisht, pa drejtësisht, u thiqë si personel jo medicinal, jo mjekësor, edhe pse punon me pacienta. Me pacient, po. E thamë, jo rasisht, e thamë se pa drejtësisht ato u thiqën si të tilë, njëve në duhet numër shumë me i madhe tjune që të mundemi edhe kvalitetin e shërbimit pre ose post operativ të kemi shumë matë mirë, të ngrisim nivellin. Dhe që në vend që një motor gjatë ndrimit e natës të meret me 30 pacienta, një motor në qofë se kujdestarojnë 2, atër meren nga 15 pacienta, po me kujdestaru 3, një motor i bjen vetë pacientë gjatë natës. Shumë normal që do jepë edhe shërbime më cilësore për pacientë dhe do mërinë gjithë erë kur pacienti është zilena, po se ka nevojë qoftë për. Kështu që në atë aspekt dalimet janë të mëdhaja, si në aspektin e punësimeve, si në aspektin e konkurseve, gjitha ndje kemi pas tash konkurse. Përveç motrave mjek, apo më duket prap do keni konkurse? Nuk është realizuar derin me thënë, unë kom pëlqim për këtë vit për punësimin e 10 mjekve të praksës e përgjithshme, dhe publikuam dhe e filluam realizimin e konkursit, po për shkaqe teknike është dasht të mbyllim atë konkurs. Bëse që të hapim prapa, po jo? Pa tjetër, brenda vitit, planifikoj që ta hapi, që të mundemi të shfrytëzojmë pëlqimin për financave të vitit 2018. Vjen mirë që s'pas keni ajo problem për të kërkuar dhe për të punësuar mjek edhe motra medicinale. Realiteti është se kemi problem, se ka filluar të paraqitet edhe deficite.
i punësimit të motrave, ka filluar të zvoglohet kërkesa e punësimit të motrave dhe të mjekve, që nuk duhet neve të na dëshpëroj, për kundrazin, edhe këta më thanë të rinjtë të cilët janë të interesuar për punë, duhet të motivohen se ka vende të punës, edhe më tepër, edhe po shkojmë katër katale edhe në përmirësimin edhe të kushteve, edhe të pagave, edhe tjera tjera. Do që kemi nisë një rrugë të mirë, nuk kemi në rrugë të keqë. Në shpresoj edhe, gjithë si ju uroj suksese si juve dhe si gjithë mjekëve tjerë, por para si gjithasht edhe me na gjuhësve të spitaleve, se ne jemi këtu, shofim qëfar keni bërë, qëfar do bëni, qëfar po bëni e kështu me radhe, por në aspekt të bashkëpunimit me spitale tjera, klinika tjera, qoftë këtu në Shkupë, qoftë jashtë Shkupit ose në qytetet, në provincat, e kështu me radhë. Por dhe filloja fillimisht me klinikat në Shkup, që pas taj të ndalemi. Unë nuk e planifikova për sonë të linja telefonike, po doktor, kemi telefonat, nga regjia më bëmdje, duke marë përësysh fakti se kemi shumë pyetje. Po ja, qovim sa një qëfar pyetje në apret, alo? Alo? Alo, nëse nga dëgjoni, jeni në provincat? Alo? Mirë mërëma, urdroni? Alo? Po ju dëgjojmë, urdroni? Mirë mërëma. Përshëndesim doktorin e ndëruar. Po, në dëgjona? Po, në dëgjona. Në dëgjona, vetëm urdroni ju lutem, po. Mirë mërëma, përshëndesim doktorin e respektuar shumë. Doja një pyetje, për shembull, ne kemi fatin që klinikën e udhëheqë doktori shqiptar, po ma shumë më intereson puna ati ku nuk janë drejtor klinike shqiptar, ku ka një shqiptar, një doktor shqiptar, po një motër shqiptar, edhe asë kush nuk kujdeset, janë lanë në mëshirën e Zotit. Gati në gjdo konkurs asë një shqiptar të pranohet. Edhe ajë shqiptarë, si është aty, është ajo motër shqiptare që është i punësuar në klinikë, ata jënë atë shumë të diskriminuar, atë shumë të shkatruar dhe të lodhu nga drejtorët, nga përgjecit, dhe drejtorët aktual, Maqedonë që e në klinikë, nuk e shopin të arsyshëm që një motër shqiptare apo një doktor shqiptare, me gjithë titullat akademike, specialistike, fraje të thashkë, që të avansojnë mas patu të bënë një përgjegjes. Kurse nga ana e kundër, ne si shqipta, kur jemi në pëtos të udhese, gjdo her kujdesena për avansimin edhe të palëve të tjera. Kjo është një e metë, unë jëmë vetë në administratë, që 27 vjetë, edhe udheqës kam qene dhe jam edhe, mirë po, kjo punë, a intereson dhe, a vëndon dhe kush në fellën e shqiptarëve të mjekëve dorë, a kujdeset dhe një për ata mjekë. Më vjen keq, kam njerëzit e mi aty. Jo, se cili ka drejt tash me vendimin e vetë, po me gjithat tash këtu me poshtë, është nuk janë shqiptarë. Besoj që ka komentin e vetë, me gjithse, dhe unë të them se nuk me respekt, nuk kam duke të kliniku, nuk kemi mjekë, si silën. Rego, jo lutem, nëse veç janë linja telefonike mbaruar, që tek... Në se nuk e në gjumë në fond shka tha, po. Si do që o si tjeta është breng objektive. Unë edhe jam kryetari sekretariatit për shëndetësi në Bashkimin Demokratik për Integrim, edhe u theqë sekretariatin për shëndetësi, ku ne jo rral i diskutojmë këtë qështje. Është qështje për të diskutuar. Po ne, qysh nga viti 2003, kanë filluar të mbilen fidanet në për institucionet shëndetësore, të bajnë punësime. Dhe qysh nga atëherë kemi filluar në institucionet të ndryshme shëndetësore në tërë Republikën e Maqedonisë, të ngrisim nivelin e të punësuarve dhe të shtytim. Po, deri dikund, a që ka politika? Në thënë, gjdo i punësuar duhet e ka për obligim që të ngritet në aspektin profesional, më shumë vlenë edhe për mjekët aty, që të ngritet në aspektin profesional sa ma lartë. Në viteve të fundit e qeverisjes, kemi pas ndrime, por jo të më dha të drejtorave që të mbulojnë institucionet ndryshme shëndetësore. Edhe fakt është, edhe për shëndet shumë mirë që e ngriti këtë tem shikusis, është tem shumë ndjeshme,
në të cilën është gjendja reale e tillë, siç po, po, është gjendje, është gjendje reale. Po, është gjendje reale edhe në disa institucione ku nuk ka pasur asnjëherë udhëheqjes prej shqiptarëve, ka edhe asnjë institucione shëndetësore. Ndjehet mungesa e dorës, ndjehet mungesa e dorës tonë. Se në të gjitha institucionet ku së paku një vjet 2-3 ka qenë udhëheqës shqiptar, është ndje një farë komoditeti i të punësuarve edhe shumë ndryshme. Edhe kërkesa, po jo. Po. Edhe tash, në konkurset e fundit, kemi vërejtur disa ngecje ose rezistenca, ma shumë të them, nga disa drejtorë të cilet me çdo kusht nuk kanë dashur që të punësojmë personel mjekësor shqiptar, edhe përkundër insistimit, tash e përshëndes edhe doktorin Asim Musën, zëvendës ministrin e shëndetësisë, i cili vërtet me kamgullje, me insistim e udhëheq edhe e shtyn këtë çështje, këtë sfidë, këtë katrahur, duke u ballafaquar me probleme të ndryshme, po duhet ta themi edhe një gjatë qartë se ta kemi qartë se të gjithë drejtorët janë subjekte. Edhe derisa ne funksionojmë në mënyrë indirekte, respektivisht duhet ta lusim një drejtor për një punë me kry në atë institucion, i cili është prej palës tjetër, edhe pse nuk bën të shohim punë ashtu bardhëzis, pala jon, pala tjetër. Jo, po sadoqoftë ka më tepër kënd vështrimi i sektorit shëndetësisë, po megjithse secili me ka drejtë edhe e kemi vërejt, edhe mundohemi që sadokudo në të gjitha konkurset ne të përfaqësohemi në mënyrë adekuate. Po është çështje politike të cilën e udhëheqim, e shtym maksimalisht edhe mundohemi që të korrigjojmë ato momente ku ka si pengesa të tilla, të themi të diskriminimit, edhe pse ne jemi në shekullin e 21-më, po sadokudo paraqiten kësi fenomene, edhe kemi mjaft ankesa në disa institucione ku nuk kemi pasur ndonjëherë udhëheqës shqiptar. Kështu që përshëndes edhe shikuesin, edhe është shumë kërkesë legjitime dhe shumë legjitime. Ju ta përshëndesni, besoj që do mirëni parasysh edhe komentin e tij ose edhe po mos ta kish ngrit, ne kemi më këmbgulës që ne kemi, jo, e kemi ngrit këtë çështje dhe kemi punuar në këtë çështje në këtë drejtim, edhe mendoj se është çështje kohës, kur nuk duhet ne të punojmë në koncept antidiskriminues, po koha punon në atë koncept. Ne duhet të punojmë dhe punojmë në konceptin qytetar, sidomos në institucione shëndetësore. Ne kemi mbrapa, i dim gjithë kohë më parë, se me të vërtet ka qenë vështirë edhe të punsohet, edhe dërgohet një mjek në specializim jashtë vendit e kështu me radhë. Tani mjekët e kanë, më lehtë do të thotë se gjithçka lulzon se e kanë edhe mjekët vërejtjet e vetja, ju e dini shumë më mirë se unë, ngasë megjithatë jeni para se gjithash mjek, apo ju edhe keni kontakte, ti dini edhe vërejtjet e mjekëve e kështu me radhë. Unë si udhëheqës nuk bëj diskriminim, as privilegjim të asnjënit prej personelit. Do me thënë mundohet të identifikoj kvalitetin, për shkak se vetëm në atë mënyrë mund shkojmë të para për të mirën e pacientave. Jo të privilegjoj të përkatsis etnike, komptare, fetare, ose të diskriminoj tjetërësan. Po fenomenet të tila paraqiten, edhe ne duhet të luftojmë. Ne duhet të luftojmë edhe i luftojmë. Mos mendoj shikuesi se nuk luftojmë. Është çështje, të cilën e kemi vërejtur edhe mundohemi ta korrigjojmë, po nuk mund bëhen gjanat për një ditë, është proces. Shkojmë me bashkëpunimin, doktor. Tham, 5 klinika dhe ndihma juaj si kirurg, ekspert klinikës universitare, do me thënë, se cili është klinikë universitare këtu. Bashkëpunimi më intereson i juaj, i kuadrit të juaj, me mjekët nga qytetet e tjera. Si do e kishit komentuar, shumë menaxhues të cilët i patëm, do me thënë, në provita, po edhe ata që s'kemi arritur ti normal se njerë në javë realizohet kjo emision, ti kemi tëftuar, kanë nevoj për ndihme në spaku njëherë në javë një mjek, një kirurg të shkojnë në spital. Si e keni regulluar këtë qështje për intervenimit kirurgjike pak më të vështira, apo jo, ose më serioze? Të katër klinikët të cilit të udhëheqim, me që thamë që janë të kulmi piramides në sistemi shëndetësor në këtë patologi të cilin e punojmë ne, në zakonisht bashkëpunimi është i një drejtimshëm, një kashëm. A i vjen se të gjithë pacientët të cilët i mund të zgjidhen dikon në periferi, zgjidhen në atë shka së mundën e shkujnë një udhëzim i cili kushton 1 denar, edhe hypin veturën në ndihmës shpejtë dhe e binte ne.
Shqetësimi më i madh i bashkëpunimit të keq ka qenë mos paralajmërimi i rasteve të cilët ne i sjellin. Ti si edhe si pa anamnezi bi apo? Po, e marrin, hypin vetur, nuk i punohet, edhe e bin këto. Pa paralajmëru. Edhe kam insistuar dhe kam thënë që duhet të gjithë rastet të cilët transportohen për në klinike, sidomos rastet të cilët nuk janë aq edhe urgjente, duhet të paralajmërohen kur bëhet transferi në klinikën tonë, me që punojmë me kapacitetin rreth 20% më shumë se sa mundemi ta përballojmë. Domethënë punojmë me në maksimum. Në vetë klinikën tonë ne kemi bashkëpunim të shumë të ndërlidhur me klinikët e tjera, të cilët na rrethojnë në kampusin klinikë aty brenda. Në dy drejtime, domethënë dërgojmë pacienta, marrim pacienta, por bashkëpunimi është relativisht i mirë, po një ndër gjanat e drejtësisë të cilët duhet ta promovojmë dhe ta jam munduar që këtë vitin e kaluar që të punoj në këtë drejtim është dërgimi respektivisht delegimi i përgjegjësive nga klinika jon në kohë të kundërt nëpër klinikat, nëpër institucione tjera sekondare që janë për patologjinë të cilën janë në nivelin e tyre. Më thonë shërbimet mjekësore të cilat mund t'i merr një shikues, një pacient në klinikat sekondare, do të thonë ti marrin atë, jo ti i sjellin, a e ke këtë ide? Po, po. Po. Rasti më specifik, rasti më specifik që edhe aktiviteti më specifik të cilin kemi marrë në këtë drejtim është bashkëpunimi me qendrën me klinikën e Spitalin Klinik të Tetovës në lamin e traumatologjisë. Do të thonë qysh nga fillimi i vitit kemi në bashkëpunim me drejtorin e Spitalit Klinik të Tetovës, doktor Florin Besimin, të cilin ja shtoj përshëndes. Ja kemi filluar aktivitet të sigurimit të mjeteve të materialeve osteosintetike për stabilizimin e thyrjeve e frakturave të pacientët, të cilët mund të trajtohen në atë nivel. E të cilët nga Kretë Maqedonia Perëndimore i sjellin në institucionin tonë për intervenim kirurgjik. Si spital klinik, ka edhe obligim që t'i bëj këto intervenime kirurgjike. Po kanë edhe kirurg, tani paten edhe jubileum. Kanë edhe kirurg, edhe subspecialista dhe traumatologjisë. Dhe është, jam pjekur kushte që t'filohet të punohet dal nga tale patologi sekundare e traumatologjisë. A kemi punonin këtë drejtim bashkë me kirurgët e spitalit klinik të Tetovës? Po, nun, për herë të parë tash po e thëmë edhe para mediumeve, se ne ma vetëm i kemi bërë rrëth 30 operacioneve në Spitalin Klinik të Tetovës, të cilët janë të traumatologjisë, të lamit të traumatologjisë. Këtë si projekt ne kemi filluar në zyret e Bashkimit Demokratik për Integrim, me një koncept të bashkëpunimit, respektivisht të ngritjes e nivelit të Spitalit Klinik të Tetovës, dhe si koncepti tillë jemi munduar që ta zhvillojmë dal nga dale, po me hapa të sigurt. Janë bërë të gjitha para përgatitjet, nga klinika të cilin e udhëheqi unë nga spitali, kemi bërë kontrata me të gjithë të punësuarit të cilët kanë dëshirë dhe vullnet që të punojnë edhe në Tetovë, kemi bërë kontrata edhe kemi hasë në mirë kuptim nga të dyja palet, edhe nga Tetova, edhe nga Shkupi, edhe nga të punësuarit në spitalin e klinikën e traumatologjisë, si traumatolog dhe anesteziolog, po edhe nga spitali i Tetovës, aty ku thëmë se nuk haset në kur një farë pengese edhe paragjykimi, po ne dojmë që të punojmë dhe të zhvillohet një degë e cila është domos do të zhvillohet në nivelin sekundar, dhe ja që patëm e një farë mënyre, me një farë mënyre ose me një tjetër mënyre sukses. A do vazhdojnë edhe kështu edhe më tutje, apo ndoshta më veç edhe kirurgët atje do vije koha kur do të punojnë në pandihmën e ndo një kirurgu nga klinikat e juaja? Unë në asë një herë që kam qenë në Tetovë, nuk kam bërë vetë operacionin, po unë kam asistuar dhe gjithë të nëse i kohë kam edukuar personel medicinal aty. Këtë të njëtë njëja kam kërku edhe nga të gjithë të tjere të cilët shkojnë në Tetovë për intervenime kirurgjike, dhe është e domosdoshme që dia të përcjellet atje. Nuk është qëllimi që ne të shkojmë të bëjmë intervenime kirurgjike, të operojmë, po është qëllimi që të shkojmë të edukojmë.
dhe të pambarun. Ma me menjë base veç sa tha 20 operacionit. Ka kuadër medicinal që janë shumë me perspektiva aty, kam edhe specialista janë atje, edhe specializantët e cilët janë shumë të interesuar, specializantët ma vetëm se janë në shkup në trajnim, edhe janë shumë të interesuar që të zhvillojnë traumatologjinë dhe ortopedinë në të tuve, edhe mendoj se kjo ka qenë një dzic e filimit të traumatologjisë në të tuve. Do mundohemi deri në maksimum që ta shtym, si thonte një profesor jime, një profesor Saveski, thonte, unë mund të të shty që të ngritesh të lartë, po tia do të të mbajsh naltë, do të fluturojsh, sa më lartë, ose do bishte e poshtë, aty nuk mund të përzinë. Kjo që unë i motivoj, i përshëndes, i motivoj, i ndimoj, edhe qëndroj në dispozicion 24 orë, që ti përkrahë, ndash profesionalisht, ndash moralisht, si do qofë që tjetë, ti përkrahë maksimalisht, përshak se e vetëmja form e jetë gjatsis, se njëriot është shpërndarja e dies, në atë njërë bëhash, si thojnë, dhe i pavdekshëm. Êshtë një thanje ku thojnë se me një qire përsëriti shpeshe, dhe është një ndërthanje të cilën e du mas shumë, të thënë një qiri mund të digjet vetë në të njëtën kohë, po me atë qiri në qatë kohë sa digjet mund të dhezësh edhe 1000 të tjerë. E sa do i vezi? Po, 1000 të tjerë, po ajë qiri e ka kohën e vetë. Unë mundohem që të gjithë dijen që e kam, të ajap edhe specializantëve në klinikën ku punoj, po edhe jashtë klinikës aty ku kam punuar edhe në jashtetit, do me thonë, edhe në Kosovë dhe gjithandej, që që mundohem që konceptin e dhanjes e dijes ta promovoj sa më shumë, jo të mbajtjes e dijes. Eventualisht në një klinik tjetër, spital tjetër, bashkëpunimi? Bashkëpunimi, po, i kam bërë kontratët e bashkëpunimit, edhe pse unë nuk kam shkuar për fatë keq, edhe me spitalin e Velesit, spitalin e Kavadarsit, të cilin kemi bashkëpunim tradicional kohë më të gjatë aty, i furnizoj me anesteziolog, tash i furnizoj realisht edhe me artroskopistën, do me thënë me kirurg, kështu që ne kemi bashkëpunim edhe pozicionojmë bashkëpunimin. Rregull, doktor, këtë kontekst tani kemi të bëjmë edhe me jo vetëm bashkëpunimin, po prapë do them bashkëpunimi me ndihmën e shpejt e aq më tepër me shtëpinë e shëndetit. Ndoshta për juve duket diçka adin që nuk e ka vendin këtu si pyetje, po e kam një, mos them vërejtje, po thënë ndryshe, po pse jo edhe vërejtje, nuk di tani se shtëpia e shëndetit ka problem me qendrën urgjente, apo qendra urgjente me shtëpinë e shëndetit, flasim për ndihmën e shpejt. Kur thiret ndihma e shpejt, mungesa e komunikimit mes dy këtyre institucioneve bën që pacientit të qëndroj në koridore derisa e marin kirurgët, apo kështu disi, si do i kishit të komentuar këtë? Është problem apo jo? Gjithmonë në gjithë emision më parashtron këtë pytje. Po, edhe në përgjithët këtë problem, besoj. Në të njëtët përgjigjem në gjashëm. Anë i qokit tani eventualisht më s'ka disi risi. Po. E zgjidhet këtë problem ajo? Edhe me ndoni se është problem ajo? Po, është, objektivisht është problem. Problemi fillon prej moment... Në të kam gabim që u e parashtroj, apo jo? Po, problemi fillon prej momentit kur merët pacienti prej vendit ku duhet të transportot në qendrën urgjente. Prej ati momenti fillon probleme, që mos paracitjes, mos paralajmërimit e tjere tjere. Po, mundohemi me çdo kusht që të zgjedhim këto probleme. Qendra urgjente e Jonit është qendër diagnostike më shumë, në të cilin pacientit duhet të diagnostikohet. Kështu që jemi në bashkëpunim shumë të afërt me të gjitha klinikat tjera, për me mund që atë pacient ta përcjellim aty ku e ka vendin e vetë për trajtim. Ne pacientin e marim e kontrollojme dhe pacientet nuk presin shumë kohë për kontrol. Kontrol të regullt. Po prej momentit kër dërgohet në institucionin e radiologjis, fillojnë problemet. Po se... A ne në ndërkohë, pa e definu se a duhet pacientit të pranohet në spital ose nuk duhet të pranohet në spital... Bëni triajën, me thënë... Po, pa e definu, ne nuk mund të lëshëm ndihmën e parë. Por shkak se nuk vjen masë ndihmë për me marë pacientin. Apo në guptanë. Edhe, mu për atë shkak edhe vonohën edhe ndime e parë, ta shë kisha një thirje para disa dite, nga spitali Kumanovës, ku më thanë se po më në duhet urgentisht vetura ndimës parë, a ka ngellë që disa orë në është të e pritë pacientin në qendrën urgjente. De facto, veprimtaria e
qendrës urgjente është e mvarur nga aktiviteti i të gjitha klinikave rreth e rrotull. Apo kupton? Edhe kjo është momenti që na bën neve të pa potent, impotent në zgjidhjen e këtij problemi. Nuk është problem i lokalizuar në qendrën urgjente. Qendra urgjente është qendra urgjente është vetëm një vend ku i merr të këqijat ose vanesët, pret aty pacientin. Po nuk e pret mjekun e qendrës urgjente ose personelin e mjekës qendrës urgjente, po e pret personelin e tjetrit institucion. Edhe pasojat i ka qendra urgjente faktikisht. Edhe de facto në aparencë duket sikur aty është problemi, po problemi është tjetër ku. Në rregull. Besoj se ata që ju dëgjuan këtu edhe do e marrin këtë çështje më serioz dhe do të dinë se si të veprojnë në rastet e caktuara. Minutat ikin shpejt, doktor. Do doja domethënë një çikë të ndalemi edhe tek operacionet e fushës së juaj, domethënë më tepër ku janë ato më serioze, ato të cilat i kryeni këtu, nëse mund të themi si risi, dhe domosdoshmë kanë ty pyetje, cilat raste dërgojnë jashtë vendit. Do një ndër risit më të mëdha të vitit 2018 ka qenë edhe implementimi, respektivisht realizimi i metodës së rejt në trajtimin e frakturave të filxhanit të kërdokullës ose të astabulumit, që e them. Po, dhe më stare pastaj për protezat ose për implantet. Po, edhe është, dhe më thonë, një intervenim kirurgjik, operacion i cili vërtet për herë të parë bëhet në Republikën e Maqedonisë. Unë pas shumë trajnimeve të cilit i kam pasur në mënyrë retrograde, kjo histori ka filluar qysh nga vitet e 2013, kur edhe kam publikuar një publikim në zhurnalin, në gazetën tonë MJMS, në të cilin bëj krahasim në mes të dy teknikave, edhe kjo është si teknik e re, e analizoj komplet literaturën për të dy teknika që i përdorin për trajtimin e frakturave të astabulumit. Si vjetë kisha rastin edhe që ta bëj edhe ta prezentoj në për kongreset profesionale, para auditoriumit profesional, këtë metodë të re, e cila si metodë e re është vërtet metodë e re, jo vetëm se të themi sa për sy e faqe, po është një vërtet një metodë e re, është qasja e përparme intrapelvike si pas Hilden Saros, që përdoret vetëm në Maqedoni për herë të parë e kemi implementuar në vitin 2018, edhe si e tilë si metodë është shumë më praktike, me shumë avantaje në krahasim me metodën më të vjetër, si qasjen ilje inguinale, si pas leturnelit, të cilin një rutinore e kemi përdorur në institucionin tonë. Unë tash mundohem 2019 të njëjtën që ta zhvilloj edhe më tutje, me pajisje, instrumente dhe implante të cilet janë adekvate për atë metodë, kështu që unë punoj në atë drejtim. Përveç asaj, vazhdojmë në bashkëpunim me kolegët, profesorët nga Turqia, të cilët dy prej tyre, njëri është Çagataj dhe tjetri është profesori Ufuk, të cilin e përsjella para 10 ditësh, në të cilët bëjmë trajtimin e rasteve shumë të skoliozave dhe rasteve shumë të rënda të skoliozave. Si vjet kam kërkuar edhe nga kolegët e mi, po edhe vet ideja është që të mos t'i thirrim profesorët vetëm të ne i operojnë rastet. Po prej si vjetë, a do në mësoj neve. Dhe ju t'i bëni, po se minutat po. Po na ikin, doktor, më zngelimi, do me thonë, Borgj, edhe për problemet tjera, prap do këthejmi të ortopedia, si duke të fillua me ortopedin edhe jemi ka fundi. Shumë shkurt, në njërë taksative, kjo është një ndërgjana. Problem ka qenë për mes fondit me siguru, do me thonë, atë sa keni nevoj, protezat, implantet e kështë mëral, tani e zgjodhët këtë qështje, apo jo? Përveç metodave të reja të cilët unë i logarisi sukses mjafti madhë në vitin që shkoj, edhe rritja e numrit të implanteve, respektivisht të protezave, menagjimi i mjeteve, do me thonë, prej një pozicioni në tjetrin pozicion, jo vetëm rritja e bugjetit, po edhe menagjimi i bugjetit prej një pozicionit në pozicionin tjetër, ka sjellë deri te rritja e numrit të protezave të cilin i kemi pasur në furnizimin e mëparshëm. Do të thonë, rreth 600 proteza i kemi pasur në vitin 2018 për herë të parë në historinë tonë, që implantohen rreth 600 proteza në institucionin tonë, që mund të logaritim edhe si një sukses mjaft të rëndësishëm, e si vjet në planifikoj, vitin e ardhshëm, dhe me thënë, planifikoj që të kemi edhe disa metodat e reja të cilet, implantet e ri, protezat e reja të cilet për herë të parë do të vendosin
në Republikën e Maqedonisë të Tilla. Drejtor, për dalim nga kolegët e juaj që ishin në emisionet e fundit këtu si menaxhues të spitaleve, ata i kishin më lehtë flasin për një buxhet të caktuar, të cilin mendojnë se do e marrin për vitin 2019. Nga se ju tani, për shembull, zdi, a ju takon juve vetë personalisht të kërkoni buxhetin nga instancat kompetente për që të 4 klinika tjera, apo ndoshta keni Ne kërkojmë shumë. Gjithmonë kërkojmë shumë. E po nuk e di, po presim tash vendimin e Këshillit Drejtues të Fondit për Sigurim Shëndetësor. Unë kam biseduar edhe me të dy drejtorët, isha në bisedim me para disa ditësh me Orhanin Ramadanin edhe Den Donçep. Do shpresoj se të hënën arshme do jetë edhe ai bashkë me zëvendësimin në studio. Edhe kemi kërkuar në mënyrë objektive se vetëmja formë për përparim është financat e mira. Ato duhet luftojnë të rritim buxhetin e fondit për sigurim shëndetësor, ne duhet sa më shumë të kërkojmë edhe t'i utilizojmë dhe t'i harxojmë ato mjete. Por vetëm se për një qëllim, që t'i regulojmë kushtet e përgjithshme të spitaleve publike, të bim metodat e reja, të cilët janë të vetëmja karik e zhvillimit të profesionit, dhe vetëm me një qëllim të rritjes së cilësisë së shërbimit shëndetësor, respektivisht rritjes së kënaqësisë së pacientit. Kjo është pika e fundit e qëllimit të mirë menaxhimit të institucionit. Kemi ballafaqohemi me pengesa shumë serioze në përditshmëri, në funksionim, si në aspektin financiar, si në aspektin e mentalitetit dhe të mentalitetit, njështu edhe në aspektin e organizativ, po të gjitha ato janë vetëm një sfidë të cilën ne duhet ta kalojmë me punë, me dije dhe me kamgulësi. Për shkak se pikën e fundit e dim ku e kemi, edhe kemi pacientin, edhe t'ja përmirësojmë, edhe nuk mundemi të presim për një pozicioni që jemi mjaft ulët të shkojmë për një herë në një pozicion që është një fenomen në këtë qeveri që pritjet, ekspektacionet janë shumë të mëdha. Po mundësit janë ato. Të tjera janë. Krejt për fund, eventualisht për ndonjë plan që kishi dashur të e publikoni në emisionin Pro Vita, në aspekt të punës e juaj për vitin e ardhshëm. Plane ka shumë. Po, plane ka shumë. Planifikoj shumë gjëra në të katër institucionet. Mundohem me çdo kusht që të siguroj mjete shtesë nga donacionet të ndryshme, edhe pse të gjithë kanë një farë skepticizmi se a do të rrim ne aty në qendër klinike apo do shkojmë qendër kundër. Po kupton, edhe nuk dojnë shumë që të mirë. Kërkoj edhe publikisht, kam kërkuar edhe drejt e ministrit që të kemi një CT, një kompjuter në qendrën urgjente. Kërkoj ndoshta edhe në emisionet e kaluara e kam thonë, po tashmë është edhe akseptabël, pa marrë parasysh se si do e sigurojmë atë. Ai do të jetë një ndër qëllimet e mia. Përmirësimi i kushteve në qendrën urgjente, kemi projeksione hapja e sallës operacionit në qendrën urgjente poshtë. Dhe përmirësimi i kushteve infrastrukturore dhe higjienike në klinikën e traumatologjisë do jetë prioriteti im në shekullin e 21 viti 2019. Jo rastisht e thash shekulli 21, me që vërtet ne duhet të arrim standardet e shekullit të 21, a jemi vërtet objekte, menaxhojmë me objekte të cilët janë të ndërtuara para 50 viteve. Edhe nuk janë mirë mbajtur ashtu siç. Edhe nuk janë mirë mbajtur, sidomos këto 15 vitet e fundit me një shpresë se do transferohemi në një qendër tjetër hipotetike klinike, ndoshta do të jetë në Bardovci, ndoshta do të jetë në Gjorshe ose do të jetë në gjithanë. Po ne do të ta bëjmë, pa marrë parasysh se ku do të jetë. Po ne duhet pas asi optimizmi, faktikisht ne kemi ngel. Po. Doktor, çfarë të them? Besoj se do keni edhe suksese tjera, do zgjidhni çdo problem me cilin përballeni ju pacientët, kolegët e juaj e kështu me radhë. Dhe besoj se prapë do shihemi vitin e ardhshëm me tema e
Risi tjera, probleme tjera, faleminderit që faleminderit shumë që më ftuat në këtë emision, i cili është para vitit të ri me një farë mënyre, jam edhe krenar, edhe falënderues që mundam me një farë mënyre të shprehi ato suksesit e mia, të tilla si janë, të shprehi në këtë emision. Koha vërtet shumë e shkurt, vërtet do të duhesh të ndrojsh pak, të kërkosh një gjysore tepër apo për më mund me kry bisedën. Me gjithat nuk kemi shumë shumë një urime festa të gjithve dhe urime edhe vitiri të gjithë qytetarve dhe shikuzve. Faleminderit që ishit, pra faleminderit shkojnë edhe në adresë të juaj në shikues të ndëruar dhe krejt për emisionin e fundit të hënën e ardhshme. Zakonisht me qenë se është emisioni drejt për drejt, emitohet drejt për drejt dhe nuk e dim se si pike para dhe çfarë moti na pret të hënën e ardhshme, por megjithatë shpresojmë se në studio do e kemi drejtorin e Fondit të Sigurimit Shëndetësor dhe zëvendës ministrin e shëndetësisë dhe prej tyre do mësojmë se çfarë krejt kanë bërë gjatë vitit 2018 në sektorin e shëndetësisë, si kanë realizuar ato gjëra që kanë premtuar dhe normale planet për të ardhmen. E deri atëherë, unë ju dëshiroj të keni një natë të mirë.